ky projekt ynë i tejkalon kufijt e Bashkisë Tiranës, sepse që thash, po shkon tek drejtimi i Shqipërisë. Okay. Shkon tek qeverisja e Shqipërisë. Dhe Tirana sigurisht që është tamam një lloj nga pikpamja politike, është një hap i ndërmjetëm për të arritur qeverisjen e Shqipërisë. Mos harroni diçka, kryetari i Bashkisë Tiranës, një farë kuptimi, është nga pikpamja politike dhe e peshës politike në vend, ndoshta është njeriu me i dytë në peshë pas kryeministrit. Do thënë, kryetari i Bashkisë Tiranës është praktikisht një lloj kryeministri i 600-700 vetëve. Po, shumë drejt. Nuk ka një institucion nga pikpamja ekzekutive, të pushtetit real, se patjetër parlamenti është sovrani, po e lëm për një moment më janë parlamentin, nuk ka një institucion në Republikën e Shqipërisë, një pikpamja ekzekutive është kaq i rëndësishëm sa që është kryetari i Bashkisë Tiranës, sigurisht pas kryeministit të Republikës. Dakor, shumë e drejt, po ju jeni kandidat për Bashkinë e kryeqytetit në një palë zgjedhje të cilat në rastin më të mirë do vlen më pak se një vit e gjysmë, le të themi, mandat. A është kjo një zgjidhje politikisht efektive për ju? Dhe çfarë mund të bëni në kaq pak kohë të mbetur duke pas dhe qeverin kundra? Mandati ynë, e para njëherë unë besoj që qofse unë fitoj për kryetar bashkie, ne nuk do kemi qeverin kundra, sepse nuk do jetë më hitë qeveri. Pra ju jeni të bindur që qeveria do bjeri nëse ju merrni Tiranë. Del lajmi që unë kam fituar Bashkinë e Tiranës, del nëpër Shqipëri, dhe mendoni që gjërat do jenë normale politikisht të nesërmen, besoj që do ngjallet një entuziazëm, një shpresë dhe një kundërshtim dhe sistemit vjetër politike jashtëzakonshme në Shqipëri. E dyta, programi ynë dhe projekti ynë për Tiranën e kalon kufirin e një vit e gjysmë. Ne po propozojmë gjëra që do të shkojnë të paktën 5 vjet e gjysmë. Sepse qofse unë fitoj, unë patjetër do rikandidoj në 2027-ën dhe do kërkoj përsëri votat e qytetarëve. Do rikandidosh sërish? Unë jam gjithmonë në dispozicion të lëvizjes bashkë për çdo lloj gare, kështu që nuk përjashtoj asgjë. Po të më pyesësh mua në kuptimin intim personal, unë ndihem më mirë kur kandidoj për kryetar bashkie se kur kandidoj për deputet. Pse? Po sepse ka të bëjë me këtë lidhjen time shpirtërore dhe historike me qytetin. Faktin që i ndjej problemet e qytetit në përditshmëri. Sigurisht detyra politike do të më bëjë që të kandidoj edhe për deputet edhe për kryeministrin nëse është e nevojshme, pa pikë të diskutimit, por nëse do më pyesin mua në, po themi, në intimitetin e mendimeve të mia, sigurisht që duke pas të raport me qytetin, ndihem më mirë, më i buzëqeshur bie fjala kur kandidoj për kryetar bashkie sa kur kandidoj për deputet. Po mirë, tani ju keni marrë në zgjedhjet e 2023-shit, pra herën e parë kur ke kandiduar për kryetar bashkie, rreth 14.000 vota. Diferenca me partitë e tjera, po themi me Erion Veliajn, aso kohë që ishte kandidati i Partisë Socialiste, edhe me Belind Këlliçin, është e madhe. Mendoni që do ndryshojë shumë këtë herë? Mund dilni fitues? Po ndryshojnë gjërat. Ka ndryshuar shumë gjërat në këto 2 vitet e fundit. Ka ndryshuar, unë e shoh në reagimin që kanë qytetarët ndaj meje dhe ndaj veprimtarisë së lëvizjes bashkë, nga reputacioni që kemi krijuar në shoqëri, nga fakti që edhe kundërshtarët tanë politik gjithnjë më pak kanë gojë të hedhin ndonjë akuzë apo kritik ndaj nesh se aq e lartë është besueshmëria jonë edhe reputacioni ynë në publik. Mos harroni diçka nga ana tjetër që shoqëria shqiptare po piqet shpejt nga pikpamja demokratike. Edhe po i tejkalon muaj pas muaj partitë e vjetra. Po ju marr vetëm një statistikë.